28 apo 29 nëntor, kur iku Gjermani fundit nga Shkodra. Për shumë vendet të botës të gjeturi se kur u largua ushtari fundit i pushtuesit është si të kërkosh gjilpërë në kasht dhe ka pak vlerë, por për shqiptarët të cilët kanë festuar për rreth 45 vite një datë çlirimi, është mjaft e rëndësishme edhe sot. Fakti se nëse kërkoi Enver Hoxha ta bashkonte këtë fest me Jugosllavët, apo gjithçka ishte një lojë fatit dhe rrethanave, vjen të përçaj edhe sot politikën shqiptare. Një pikpyetje që në fakt nuk do të duhej të ishte diskutuar nga politikanët më shumë se nga historianët. Edhe 30 vite pas pluralizmit politik, ky debat i vjetër mbetet ende i ndezur në politikën e Tiranës. E djatha feston 28 nëntorin si ditën e pavarësisë dhe të çlirimit, e ndërsa 29 nëntori është fest vetëm për të majtën. Lidhja e Partisë Komuniste me luftën nacional çlirimtare është edhe arsyeja se pse gjatë periudhës së komunizmit u kremtua si festa zyrtare më e rëndësishme e shtetit. Gjithçka ndryshoi me rrëzimin e këtij regjimi në vitin 1993, kur në pushtet ishte Partia Demokratike. Parlamenti atëhershëm vendosi që dita e pavarësisë dhe çlirimit të vendit të festohen në një ditë të vetme, në 28 nëntor. Në vijim të përpjekjeve të drejta e të nevojshme të çmontimit të simbolikës e regjimit të vjetër, përcaktoi si datë të çlirimit 28 nëntorin. Këti vendimi parlamentar i parapriu një studim nga historian të njohur që afirmonin se ushtari fundit gjerman kishte kaluar kufirin më 28 nëntor. Por Enver Hoxha për t'i pëlqyer Beogradit e kishte spostuar më 29 nëntor, datë e konferencës së Avnojit që u shpall ditë e themelimit të Jugosllavisë titiste dhe fest kryesore zyrtare e saj. Kjo histori zgjati për 5 vite me radhë deri në 1997, kur Partia Socialiste e kthyer në pushtet në përpjekjet e saj restauruese, e çoi këtë fest zyrtare përsëri aty ku e kishte përcaktuar diktatori Enver Hoxha, pra më 29 nëntor. Dhe që prej asaj kohe në kalendarin zyrtar të festave janë dy datat, 28 dhe 29 nëntor. Por megjithatë që prej rënies së komunizmit, shqiptarët ndjekin se si liderët e tyre festojnë në ditë të ndryshme dhe të ndarë këtë moment të rëndësishëm, duke dhënë ndoshta modelin e një ndasie të panevojshme. Që prej 29 vitesh të majtët kryejnë nderime në varrezat e dëshmorëve në 29 nëntor, ndërsa të djathtët nuk e pranojnë asesi këtë datë dhe duke kryer nderimet për të rënët në 28 nëntor. Dhe ky rituali festave kombëtare duke se do të ndjek shqiptarët për vite të tëra. Natyrisht që në ditë festash apo në ditë festimesh, ta themi kështu, ne nuk na shkon pauzën pak. Kështu që edhe sonte në këtë studio ndoshta do bëjmë një debat, i cili nuk është debat i ri, është një debat her pas here i përsëritur që ka të bëjë me datat e festave në Shqipëri. 28 apo 29 është dita e çlirimit. Por natyrisht nuk do të flasim vetëm për këtë, do të flasim edhe për të gjitha ato keq kuptime, ato falsifikime apo ato mohime të vërtetash që kanë të bëjnë me periudhën e luftës nacional çlirimtare në vendin ton, luftës antifashiste, në gjatë kohës së luftës së dytë botërore dhe natyrisht edhe me atë se pas 77 vitesh prej çlirimit të vendit në nëntorin për të qenë në mes të kësaj bisede, po them në nëntorin e 1944-s, pra prej asaj periudhe të çlirimit të vendit deri më sot nuk kanë mbaruar debatet në lidhje me luftën dhe çfarë ka sjell ajo më mbrapa. Për të folur për këto jam sonte në studio me zonjën Nevila Nika, historiane, mirë se erdhët në studio. Është me ne gjithashtu Marenglen Kasmi, përshëndetje Marenglen, mirë se erdhe. Është Erald Kapri, mi mbrëma Erald, mirë se erdhe në Spotlight. Është edhe Ben Andoni, gazetar, publicist, por me një, ta themi, vokacion për historinë, apo jo Ben? Po. Ti vetë kure feston, apo për ty rëndësi ka të festohet? Nuk... Jo, Alban, bërë mirë që më bërë pyetjen, se kam parë një pasaktësi këto kohë. Dokumentin e funksionarit që ishte në Ministrinë e Mbrojtjes, për herë të parë është botuar tek ne. Do më thëmë personalisht më kanë dhënë nga Ministria e Mbrojtjes dhe ka qenë viti 2004, s'kam parë shumë pa vërteta. Dhe që aty debati mori pak rrugë jo normale, me gjithë derat tërë shqyrtohesh. Dokumenti funksionar i cilit funksionar? Dokumenti që një funksionar që Gjerman, i cili kishë asistuar në ministrin ton, Hoffman, këshiltar ushtara, në përmjet Zotit Plum Qazimi, na u ofrua si dokument dhe botuam, unë drejtoj atëre diçka të korieri, ishte akses si klanit,
dhe botojmë të përkthyer materialin, ishte material integral. Në fakt, problemi aty dokumentit thot që, vërtet thot që zhvendosja është në 29. Por nga ana tjetër thot që forcat gjermane, në mos gaboj se ka vajtur shumë kohë, kanë qenë prezente në veri të vendit edhe për shumë kohë të tjera. Si edhe për shumë kohë, edhe pas datës 29? Edhe pas javë të tërësh, sepse kanë qëndruar për shkak të planeve të tyre. Do me thënë, do të na duhet ta shtymë për 90 orë. Ka shpjegimin kjo? Ka shpjegimin. Unë mendoj që është pjesë operacionale, sepse u duhesh të bashkoheshin me forcat tyre. Duhet të mbronin të rregjen e trupave tjera që po... Dhe në atë moment, u futën shumë aktorë në mes, dhe dokumenti është për cilë, si që ndonë në këto raste, që kuriku ushtari i fundit. Në ka pasur dhe një skeç në lidhje me ushtarin e fundit të punëkullës, madje. Po. Mm-hmm. Por problemi ishte që në kujtime të ndryshme, edhe ato konfondonin njëra tjetrën, 28 ose 29 gjëra të tilla. Dhe të gjitha këto më shumë i dhanë një lloj misheline debatit që nuk çonte në asnjë drejtim. Që në fakt edhe historianët si kanë dhënë akoma një përgjigje përfundimtare kësaj. Unë besoj që do të shënohej me vëmendje. Unë besoj që i kanë dhënë në këtë moment sepse janë futur në ulli, po unë besoj politika pse nuk e respekton këtë. Është 17 nëntori. Okej, 17 nëntori, çlirimi i Tiranës. Ai mund të ishte shëdhur, po them, shëdhur dhe kur doli kjo mund të ishte në fakt edhe një gjë e cila i bënte të gjitha palët dakord, sepse shumë vende quajnë momentin e çlirimit të vendit kur shkruar kur kapet qyteti, kur kapet ky qyteti, praktikisht lufta ka mbaruar. Dhe nëse është kjo që po thonë Marenglen bashkë me Benin që ka pasur ende pranit ushtrisë gjermane, do të thotë që kur thua ta shtym deri në 10. Duhet ta shtym 10 orë pastaj. 17 nëntori kishte një sens pavarësisht ngjarjeve të hidhura që të ndodhin në Tiranën e atyre ditëve, më thënë largimit ushtrisë gjermane. Gjithsesi është një datë e cila jo vetëm do t'i bashkonte të gjithë, por është një datë dhe simbol. Aty pikërisht për atyre ngjarjeve të hidhura mund të ngriheshin këto të tjera, por gjithsesi kujtojmë neve festën e çlirimit ku filluan masakra. Atëherë duhet të ndalemi te 28-a kur dhe parakaloi ushtria nacional çlirimtare në Tiranë, ku ngrit podiumi jo vetëm i udhëheqësve të kësaj këtij formacioni ushtarak, por dhe ishin dhe aleatët të pranishëm. Do të thënë prania aleatëve jep akoma më shumë në favor të 28-ën. Ose 17-a ose 28-a. Por regjimi si kanë dhënë historianët nuk i kanë dhënë akoma. Jo, mbasi Marenglen do na thotë një gjë, por unë gjykoj që regjimi mbasi e ka bërë këtë festim. Është bërë në Tiranë, është bërë, më thon, kjo ditë është festuar edhe një vit më vonë, ka rënë në atë që 28-a e pavarësisë nuk e fshinte asnjë gjë. Do thënë për shqiptarin e thjesht 28 nëntor 1912 është dita më e shënuar. Mirë, po ne mund të bëjmë hije 28-s duke festuar dhe 1928 të dytë. E prapë kjo ishte dhe indan edhe kanë bërë këtë. Gjykoj unë, sepse përveç se mund të jetë ajo me jugosllavët, janë ka shumë variante. Ka shumë variante. Kapri vetëm një sekondë, meqë Marenglen ashtu dhe menjëherë kaloi te ty. Për sa i përket bashkëbisedime kemi, kështu që të gjithë mund të jesh nuk është. Beni, ajo që doli në vitin 2004, është një botim i ditarit luftarak të komandës lartë të Wehrmachtit, dhe ai si botim në fakt ka një karakter shumë përgjithshëm dhe merret me të gjithë zonën, kështu që dhe Shqipëria aty ka dy rreshta se s'mund të kishte më shumë. Por unë kam ndjekur këtë çështje i detyruar nga debati, por po ashtu dhe nga mundësia për ta ndjekur atë në arkivat gjermane. Dhe për pos faktit që për mua personalisht datat sigurisht që historia bëhet me data dhe janë të rëndësishme, por në thelb 28 apo 29 e parë teknikisht si historian është krejt e parëndësishme. Por përderisa u hap si debat, simbolika merr kuptim. Simbolika patjetër, por e para unë e kam ndjekur sikur se thash edhe kam shkuar në këto ditare të luftarake të trupave gjermane deri në njësinë e fundit që u largua nga Shkodra. Në Shkodër. Dhe është data 29. Pra ushtarakisht prapavia që u largua nga qyteti i Shkodrës. Që është larguar nga apo që doli jashtë kufive të Shkodrës dhe jep diku praparoja thot 15 km në Koplik, pra në momentin që ishin duke dalë në kufir pra Matan. Tani është një çështje tjetër, po ti hym diskutimit
është apo s'është edhe aty, ishin apo s'ishin trojë shqiptarë, ne i referojmë Shqipërisë 13-ës, pra atë Shqipëri që quhej zyrtare në këtë kohë. Po për sa i përket kësaj, pra teknikisht është e sqaruar nga dokumentacioni gjerman, shqiptar, po ashtu duhet thënë. Ne kemi patur fatin, duhet thënë, që në Shkodër ka luftuar këtë ditë edhe Kristof Rashi si partizan, pra një nga historianët tanë më të njohur dhe përveç dokumentacionit që ka dhe dëshmi të gjallë. Ka dhe dëshmi të personave të cilët besoj se janë dëshmi që u merren në konsiderat. Po për sa i përket kësaj ngatresës apo tendencës për t'i dhënë një lidhje me Jugosllavinë detyrimisht datës 29, sikurse bëhet për shumë ngjarje në luftën e dytë botërore në Shqipëri, ku i jepet ngjyrim Jugosllav dhe aty ku s'ka nevojë apo ku nuk ka lidhje, duhet thënë që ku mblodh komisioni i vendosjes datave zyrtare, festave zyrtare, në cilin vit? Është më njëherë mbas luftës, pra 45-ën. Sigurisht që në 28 nëntor hyri qeveria në Tiranë, sepse ishte çliruar kryeqyteti, u bë parakalimi të gjitha me radhë, ndërkohë që në Shkodër pra ende luftoi. Pra kjo edhe ushtarakisht është e mirë shpjeguar. Por duhet thënë që data e pra festës së Jugosllavisë është vendosur 20 ditë pasi ky komision caktoi datën 29. Një sekond. Është saktë kjo që në 45-ën komisioni ka caktuar 29-ën, sepse po, ka, unë kam dhe dokumentin pse ka dhe të paktën interpretime që thonë që në fakt dy vitet e para është festuar 28-a, jo 24-a dhe 45-a. Në 28 nëntor dhe në 24 dhe 45-ën, 45-ën, por që sikurse thash ka një dokument të kësaj natyre ku është protokolli i mbledhjes komisionit dhe është e vërtetë që data 29 është vendosur pra para se Jugosllavia të vendose datën e vet. E parë në këtë këndvështrim, pra duke e shikuar historikisht, pra nëse do i rrim të vërtetës, sigurisht që edhe unë besoj për sa i përket datës mund të jetë data e çlirimit kryeqytetit më e shënuar se sa, pra kjo është një debat i cili mund të hajë diskutim. Por për ta shkëputur pra nga ndikimi jugosllav, un besoj mbi ato që kam parë. Është besueshme mund të jetë, domethënë ki parasysh që në atë kohë ekipi politik që erdhi në pushtet mund të ndodhte shumë të lidhur me Jugosllav. Mund të ndodhte, dhe, por nuk ka qenë kjo. Mund të ndodhte, jo të lidhur. Mund të ndodhte. Ta quajmë të lidhur. Kjo është arsyeja. Nuk ka qenë kjo arsye. Por dhe në këtë lloj kuptimi, domethënë ata kanë diskutuar atëherë që ti që edhe himni kombëtar edhe të mbaj internacionalja për shembull, sepse ishte ky zelli i famshëm i komunizmit etj etj. Domethënë ato vitet para, pastaj e kuptuan po ata vetë që ishte budallëk kjo gjë. Mund ta kishin bërë me lehtësi dhe absolutisht që ishte plotësisht e mundur. Por ti urën, kështu që në këtë kuptim edhe kjo mund të jetë domethënë një motiv i tyre për të pasur një datë me këta vëllezërit tanë të mëdhenj që na ndihmuan për luftën e kësaj me radhë. Nuk ka qenë kështu, pra un po them që bisedimet në komision dhe vendosja është bërë rreth 20 ditë para. Ky momenti, më fal, Marenglen, që ndërpres. Ky momenti i ngatrimit datës që bën ti, kjo më ashtu, domethënë nëse nuk është në 45-ën, por është në 46-ën. Gabimi im, por duhet të thënë që në 45-ën kur flasim, pra ende s'ka mbaruar, pra vazhdon lufta. Sepse jo, një sekond. Domethënë nëse në 28 nëntor u festua sepse hyri qeveria në 44-ën. Po, ka ardhur njoftimi që në Në 28 nëntor të 45-ës u festua prapë si ditë çlirimi 28 nëntori, atëherë i bie që vendimi të jetë marrë të paktën në 26-ën nga komisioni. Tani, unë nuk e di kur e kanë marrë Jugosllavët, këtë duhet të kontrollojnë Jugosllavët kur e kanë marrë. Po nëse ne kemi marrë në 46-ën, mund ta vërtetoj me dokumentacion, siç thash, është mund të jetë gabimi im dhe është, se në 45-ën nuk mund mbledhë ky komision, po ajo që unë e di sakt është që 20 ditë para se të bëj shpallja e festës pra kombëtare për sa i përket formimit të Republikës Jugosllave, ndërkohë ne këtu e kishim marrë vendimin. Dhe sigurisht që po të hysh një logjike të thjeshtë Enver Hoxhës, ndoshta interesonte më mirë 28 nëntor i tretë sesa 29-a. Por nuk është ky thelbi diskutimit. Ne filluam këtë sikurse e tha dhe ju më përpara, si diskutim mbas viteve 90 me një arsye shumë të thjeshtë, që duke vënë në dyshim datën e çlirimit, duke i dhënë asaj ngjyrime Jugosllave apo të themi për ta hequr dhe për ta spostuar. Atakoi lufta. Është momenti i parë ku atakohet lufta nacionale çlirimtare për t'i dhënë asaj një tjetër imazh për të shkaktuar sigurisht çka kemi përjetuar këto 30 vjet, fillimin e një debati shumë madh karakteri kësaj lufte, ishte antifashiste apo ishte vllavrase kështu me radhë. Pra për mua është një diskutim i cili historikisht është ngërthehet data, por fakt ka prapavi. Është thjesht sebepi për të filluar një diskutim të tillë, siç vazhdojmë edhe sot mbas 30 vjet. Alban, data është e gjitha historike dhe politike, sepse
Mbasi ra Tirana në datën 17, Enver Hoxha mund të vinte kur donte në Tiranë, zgjodhi simbolikën më të rëndësishme të kombit dhe e përdori atë që. Unë kam gjithë një dokument tjetër shumë interesant që Enver Hoxha misionet britanike dhe amerikane ka njoftuar në 4 dhjetor për që s'ka më asnjë trup gjermane në Shqipëri. Nuk kishte një rëndësi në atë momente se kur ka ikur gjermani fundit sepse tashmë dihej, ajo ishte çështje ditësh. Lufta ishte e mbaruar. Kanë ata ishin në fundimin e ndeshjes në një lloj kuptimi dije. Ata ishin në tërheqje. Është e vërtetë që pashë në 45-ën kanë bërë festime jo shumë të mëdha sepse ishin në prag të zgjedhjeve, por kanë bërë një pritje për një vjetorin e çlirimit. Kanë dalë proces verbalet e diskutimeve në Këshillat Nacionale në Këshillin që kishin ata dhe për shembull Ramadan Çitaku ka qenë totalisht kundër datës 29. Pa. Ai preferonte datën 28. Është janë verbalet originale, diskutime. Ka qenë një diskutim i gjatë dhe në atë periudhë. Kështu që data 29 u imponua. Cila ishte natyra e debatit, domethënë për 28-ën apo ata që mbronin 29-ën, se e kuptoi çfarë mund kishte parasysh Ramadan Çitaku që mbronte. Po të tjerët që mbronin 29-ën si datë, cilat ishin argumentet? Edhe ti pak më përpara. Pra Ramadani e thoshte që ne kemi ardhur datë 28, se kjo është datë shumë e rëndësishme edhe të vazhdojmë me 28-ën. Dhe pala tjetër që mbështetja e Enver Hoxha ishte që lufta jon ka një rëndësi shumë të madhe dhe do të meritojë një datë tjetër për ta përveç 28-s. Pra për ta ndarja e ndarjes saj dhe kjo b mund të ishte zgjedhur 29-ta, mund të zgjedhur 30-ta, 40-tori, nuk ka rëndësi 17-ta. Pra ishte një datë që u punua. Nuk ka rëndësi se kur iku gjermanët. Pra zuta lidhen me këtë idenë se kur ka ikur gjermani fundit. Edhe misioni britanik thoshte që midis datës 28-29 kur shënojnë ato ditarët e tyre të luftës, se nuk jepte në një rëndësi thelbësore kjo gjë. Kështu që është e gjitha simbolik dhe politike. Gjatë kohës së diktaturës në vitet e para janë bërë ndryshime të mëdha. Është vendosur për 5 majin apo edhe ndryshime të mëdha në shkrimin e historisë. Janë të gjitha festa zyrtare që vendosen. Për shembull, deri në fundin e viteve 50, atëherë shkruaj edhe në shtypin e kohës apo edhe nga studiosit e parë të diktaturës që flisin për luftë civile në Shqipëri, ka qenë sërish pasaj përpunimit të për luftë civile. Historiante parë, për shkakun ka një shkrim shumë interesant drejtë plasare që shpjegon mënyrën se si lufta civile ishte përmendej në tekstet e para të historisë. Më pas hyn ideologjia në lojë dhe vendosin ta anashkalojnë duke thënë që duke i dhënë rëndësi kësaj do humbasi vlerën lufta nacionale shqiptare dhe ne duhet ta anashkalojmë dal nga dalë etj me radhë. Kështu që simbolika e festave është një imponim 50 vjeçar që nis dal nga dal. Atëra ja vlen që pas kaq vitesh të vazhdojmë diskutojmë 28 apo 29. Unë mendoj që ne në ditët e sotme më shumë duhet të reflektojmë sa të festojmë. Po shikojmë në shoqëritë perëndimore nuk kanë data çlirimi, nuk kanë data, kanë data përkujtimore që nderojnë të rënët veçanërisht. Por nuk kanë data të tilla glorifikimi. Data të tilla glorifikimi vazhdon të kenë ende disa shoqëri të lindjes. Rusia, Bielorusia, Kina, e tjerë. Polonia nuk feston datë çlirimi, Çekoslovakia nuk feston datë çlirimi, e tjerë me radhë. Por sepse ata quajnë pushtim. Kimi kaluan në ripushtim nga ushtria. Po tani është vërtet që ne spatëm ushtri sovjetike, por ne vajtëm në influencën sovjetike, kështu që dhe ndeshmërinë e njerëzve ku flasin që i ulëm duart nga gjermanët dhe i ngritëm nga partizanët, domethënë ram nga pushka në pushk, duhet ta kuptojnë të ndeshmëri. Ndaj, po themi këtë gjë. Domethënë, unë mendoj që këto data nuk do të jenë për glorifikim, do të jenë datë për reflektim. Të shtoj këtu diçka, më fal Ben. Te simbolika, duhet kemi parasysh që nga 44 deri në 48-ën kur ne prishim marrëdhëniet me ish Jugosllavin, portreti Ismail Qemalit nuk është as gjikundi. Dhe 28 nëndori 12-ës është zhvlerësuar krejtësisht dhe kemi vetëm fotografinë e Hoxhës, të Titos dhe të Stalinit. Nuk kujtoi pavarësia. Fare, më thënë, thohej zhive Tito Hoxha, roft ky e roft ai, më thënë, pavarësia, ato që thash pak më para, 28 nëndori 12-ës largohet fare nga simbolika e viteve të para të pas luftës. Më vonë, bilet realisht në 60-ën fillon, në 70-ën, në përvjetorin e pavarësisë fillon edhe një herë i jepet z asaj historie të kaluarës. Në 62-shin kemi fillimin e komunizmit në 50-dhjetorin. Në 50-dhjetorin e pavarësisë. Në 50-dhjetorin e pavarësisë dalin figura që publiku tashmë po fillon edhe t'i harronte, kështu që ka një diçka që nuk shkon në këtë mes dhe prandaj jam për atë që nëse donim të kishim një gjë
mund kishim 17 që ti bashkonte, pavarësisht të gjithë historisë tragjike. Çfarë do ndryshonte në thelb? Ne flasim për natyrën dhe karakterin që kishte. Shikoj, nëse do jetë pastaj për atë, nëse merremi me këtë, do flasim pak më vonë edhe për natyrën dhe karakterin e luftës. Marenglen, nëse do të flisni për dokumenta, përveç kësaj proces verbali të Këshillit të Lartë Antifashist Nacional Shqiptar, ku ka një debat të gjerë për punën e festave zyrtare, qofshin dhe ato fetare, sa atëre vendosen për herë të parë 1 maj, s'kishin qenë përpara në Shqipëri. Ka dhe një problem tjetër, po themi të madh, që në ato vite ti praktikisht ishte duke u bashkuar me Jugosllavinë, dhe në qofse sot neve flasim ende merrim me 28-29, atëherë unë do të nxjerr përballë dokumente prap, po të kësaj radhe të burimit shqiptar, që nëse kush i lexon sot një iri që i lexon thotë, çfarë po bëhet? Të spastrojnë veriun e Shqipërisë nga armiku, edhe mendojnë që akoma ka gjerman dhe italian. Nuk ka, jemi ne prapë, spastrimi veriut. Ishte rezistenca antikomuniste në veri. Ndoshta s'kishte fare rezistencë, po kishte edhe rezistencë, por ideja që mund... Kishte, jo? Jo, nuk them se po e mohoj. Kishte, po edhe në vëndet fshatra që s'kishte asgjë, thjesht ishin të identifikuar asi armik. Nëse lexon dokumenti pa kuptuar atë të kohë, se çfarë ishte koha. Por që është një debat që po vazhdon shumë gjatë, që fjalën bën. Përsa i përket datës, pra sigurisht që diskutimi që shumë i madh dhe në fund u la që të lihet sipas vërtetësisë historike, pra përderisa vërtet data 29 është data ku Shkodra u çlirua, pra u largua gjermanët, atëherë ti qëndrojmë kësaj logjike. Pra në këtë kuptim nuk është një datë imponuar. Nuk është e imponuar, po unë do thosha që për të ardhur te rëndësia, pra e përmenda pak më parë që shtulla e parë që i hiqet të gjithë imazhit të luftës nacionale shqiptare për ta shndruar atë, për ta tjetërsuar atë. Unë mendoj se për sa i përket bashkimit që shqiptarët kanë bërë ndonjëherë në gjithë historinë e tyre. Mbas periudhës. Të lutem, këtë pjesë do më lësh do e sqarojmë këtë, okay. Po e kemi pak më vonë, po përqendroheshim tek datat fundimisht në natyrë, nuk i ndaj dot kaq kollaj elementët. Historikisht qendron, nuk ka lidhje për mua dhe nuk flas për opinion personal, por që dokumentuar nuk ka lidhje me Jugosllavinë, por nga ana tjetër është krejt e parëndësishme, është në 12:05 apo në 12:05 të mesnatës largjit. Nëse qytetarët e Shkodrës ndoshta do të ishin dëshmi më e mirë se sa e Kristofrashit. Ka plot të tilla. Ka plot të tilla dhe nuk jo, mund thuhet. Jo, sido që ti janë, nuk jam se detyrimisht kundra. Kur largohet një ushtri tani, nëse një triçikël pra tre ushtar gjerman të mbetur, të harruar janë ende në qytet, kjo nuk do të thotë se akoma gjermanët janë këtu, sepse unë flas për tregun të organizuar. Jemi në një ushtri të rregullt dhe në një plan operacional tregje të rregullt. Pra unë flas sipas dokumentit kur është larguar prapa. Nëse ndonjë të zënë gjumi diku apo të bllokuar diku është akoma në qytet një triçikël, kjo nuk do të thotë se kjo vjen nga qytetarët e Shkodrës. Jo, qytetarët e Shkodrës mund të jenë dëshmi shumë afër të vërtetës. Është e parëndësishme. Që të cilët mund thonë dhe 28, mund thonë dhe 29. Plan tregje. Plani të tregjes. Unë për sa i përket datës, duhet të shtoj edhe një element tjetër. Në kohën e ish federatës Jugosllave. Ish federatës Jugosllave, të gjashtë republikat nuk festonin tamam 29-të. 29-ta pa tjetër, ishte fest unifikimi që bënit, po se cila festonte festën personale të kështu. Gjitha republikat. Nuk besoj që Shqipëria ishte ka që dhënë basaj. Por, gjithë shka në mendimin tim... Don, edhe me presupozimin që Shqipëria mund t'ishte republika e 7, nuk t'ishte rëndësi, sepse çdo republik ishte një datë të vetën. Shiko, e gjithë kjo për Shqipërinë si Republikë 6, më shumë ka marrë jetë mbas vitit 46 tamam, sepse dhe Shqipëria vetë deri në vitin 46 është dashur luftoi shumë konferencën e paqes, po qoftë për ballet, për të vërtetuar që në çfarë anë ishte. Ne kemi shmangur këtë, po është një betejë shumë e madhe për identifikimin e Shqipërisë. Në atë moment mendoj që është në atë moment besoj që duhet filloj diskutimin, në atë moment e gjithë pra, deri në 46 nuk e kishte mendjen njëri, po bashkohemi me Jugosllavët apo s'po bashkohemi me Jugosllavët. Ishin shumë konfuz, ndërkohë në mendimin më të madh një pjesë ishte për të zhdukur kundërshtarët, ashtu siç u zhdukën. Kurse pjesa tjetër ishte duhet të administrojë një shtet që ishte i shkatruar fare. Një shtet që ti nuk kishe resurse humane, nuk kishe resurse logjistike dhe të tjera. Dhe mbas 46-s, mbas përpjekjes shumë të madhe në konferencën e paqes, atëherë filloi
filloi kjo diabolizmi për të parë realisht se çfarë do bësh me gjithë ikonografinë e luftës, leksikun e tjera. Ju përmendët shumë mirë këtë pjesën e kësaj, po duhet të sidha në vëmendje këtë, I kam thënë dhe herë tjetër, Marenglenit që duhet ta ketë lexuar në original, auditin e Vermatit për Shqipërinë. Shumë interesant sintaksa që ata përdorin për Shqipërinë. Po ta lexosh atë duket që ata s'kan pas asnjë përballje serioze në Shqipëri gjermanët. Absolutisht. Ushtarake. Ushtarake. Dhe, absolutisht asgjë. Madje kishin kohë të sugjeronin për gjëra dhe ankoheshin brenda auditit të tyre, auditi Vermatit për Shqipërinë, është kapur nga forcat aleate që këta administrata e këtyre na kërkon ndihmë për gjëra që ne s'na përkasin, domethënë kështu. Deri këtu arrish. Dhe shumë... roli i ushtrisë gjermane në Shqipëri në atë periudhë, si të shton ata në fakt nuk ishte roli i pushtusit, por ishte kalimtar. Ishte edhe i limituar, shumë pak forca. Po. Edhe ai është një raport në fakt për mbas largimit gjermanëve nga Shqipëria, ndërkohë që lufta vazhdonte, është një raport i përgjithshëm i bërë përsëri nga komanda e lartë, një majori shtabi e ka bërë. Po i përgatitur në kohën e luftës. Përgatitur, akoma lufta vazhdonte, por ishin tërequr nga Shqipëria. Dhe i jep një raport të përgjithshëm. Cila luftë vazhdonte? Lufta e dytë. Po, Shqipëri kishte mbaruar. Dokumenti është kap në vitin 45 nga Leadët. Kështu që tregon që është diktyrë kohë. I gjithë arkivi. U mor nga Leadët. Po. Në shumë vonë kanë marrë gjermanët. Në 93-shin e kanë kthyer nga Amerika. Kanë ardhë pjesë. Dhe është një raport përgjithësues i cili ka disa elemente shumë të rëndësishëm, sikurse edhe në disa gjëra nuk është plotësisht i saktë. Për sa i përket pjesës politike, sepse në këtë dokumentacion janë përdorur shumë dokumentacione të Ministrisë Punëve të Jashtme, pra pjesa diplomacisë, aty është shumë konkret, ndërsa te pjesa e luftës ka edhe përgjithësime dhe pasaktësi. Dhe këtë nuk e them unë, por po të shikosh dokumentacionet e njësive. Unë bashkoj me ju për pjesën e hebrejve, që atje nuk paraqitet asgjë që thuhet këtu nuk ka armiq, presupozoheshin hebrejt, dhe këtu puna jonë ishte e lehtë, domethënë. Në fakt nuk dela shumë sepse ata kanë bërë rekognicione në Shqipëri dhe dinin çfarë kishte në Shqipëri. Por hebrejt ndërkohë ishin të mbrojtur këtu. Nuk i ngacmuan. Shteta si shqiptar, izraelitët nuk i ngacmuan. Kurse për të tjetër, pjesën tjetër që ishte në mbrojtje... Ka dhe një element që, domethënë, ne quajtëm veten të pushtuar nga gjermanët, po ndërkohë gjermanët e njohën autoritetin e qeverisë shqiptare. Në pavarësi relative. Si kudo ku shkuan, ndërtuan qeverit vend, po kështu është përvoja. Pra gjermanët, kudo që shkuan, ndërtuan një administratë vendase dhe kudo ku gjermanët kanë pushtuar, shteti i pushtuar, pra qeveria ka paguar për qëndrimin, ushtrisë gjermane ka finansuar trupat gjermane, sigurisht që ishte edhe në Shqipëri. Njëta gjë. Jo, në Shqipëri prit. Ka një element rëndësishëm. Një sekond të më dëgjoj. Në paktën në Neubaheri thotë se është për arkiv është gjetur ditari i Bankës Kombëtare të Shqipërisë. Një përjashtim në historinë e Bankës Kombëtare Shqiptare, ka mbajtur ditarin nga 9 shtatori 43 pra deri ku gjermanët erdhën në Shqipëri deri në 27 tetor 44. Është një ditar i përditshëm. Përditshëm shënohet çfarë ndodh, po në skajet më të ndryshme të Shqipërisë. Elementi i rëndësishëm natë, meqenëse po flasim për gjermanët, kush është? Është marrëdhënia e komandës gjermane me bankën dhe qeverinë shqiptare. Komanda gjermane kërkon her mbas here hua zyrtarisht me një letër për ta vazhdojmë më tutje, përveç se kërkon uha, depoziton monedha ari dhe në këmbim kërkon kartë monedha, letër me një fjalë. Dhe përveç se kësaj, në Shqipëri nuk futi, nuk e di përse për qëndresë të qeverisë tonë, kukull, apo për bamirësi të tyre, në Shqipëri nuk u fut marku i luftës, që ishte futur në vënde si the, që u pushtuan edhe kishin... Dhe nuk ishte edhe një guvernator gjerman në Shqipëri. Marku i luftës e gritë. Ka disa specifika. Për ishtë vërtetës, duhet ta themi. Me di Frashri, kur u këthuje nga Gjermanët nga Roma,
në të njëjtin avion që u dërgua nga Noe Bayer, ishte edhe një pjesë e arit shqiptar të kapur nga gjermanët në bankën kishë dhe Romës, një pjesë. Dhe madje me porosinë që pasagjeri nuk duhet marrë vesh për ngarkesën. Pra, sigurisht që kjo ishte gjua e komunikimit. Ajo e cila u gjet pastaj në Gjermani nga aleatët. Ajo që ndodh duke e përgjithësuar është që përsa i përket veçorive, veçori patjetër që ka, gjermanët duke ishin të interesuar të ruanin atë neutralitetin e Shqipërisë. Mos përfshirjen, mos ngacmoshin sa tikmonin, qeverisun i vet, ama gjithmonë kur qeveria e kalonte pritshmërinë apo kalonte thakun, më njëherë kujtoni shiko se jemi ne pa ekzistoni dhe ju, pra në radhë parë duhet na shërbeni interesave tona, pastaj shikoni. Dhe kjo është e kuptueshme. Sepse ishte ushtri... Madje që kur erdhen, politika në shqiptar fillimisht patë një hezitim, sepse do bashkojsh me Gjermanë, ndërko prite i zbarkimi e aladhe këshu me radhë, edhe vetë Noe Bayer thotë që është plotësisht e kuptueshme kjo lloj ftohtësie dhe pritje nga do orientohen. Në momentin ama që u pa që nuk po zbarkoj, atëherë pasoj bashkëpunimi, dhe thuhet dhe kjo gjë. Do me dhe në ta presin që njësoj si që zbarkua në Sicili të zbarkoj dhe në Shqipëri. Të zbarkoj në Shqipëri. Generali Rendulic, komandanti i gjithë forcave gjermane për Europën juglindore, me qëndër në Beograd, është aji që e erdi me një kompani dhe mori dhe Rosin, generali Rosin, e mori Europë, do më thënë, e udorzua Rosit e detyrojmë sakt. Edhe në darkë bëni takim në legatën shqiptare gjermane dhe fton të gjithë parin dhëndëse. Dhe thot, e shikoja ftohtësinë, por ja u bëra shumë të qartë që dëgjoj, ne kemi ardhur për nevoja të luftës dhe ky vend do qeveriset. Prandaj është më mirë ta qeverisni ju se sa do bëni diçka për veten, se sa ndërtojmë ne një administratë me fill ushtarake vetëm për interesin ton. Pra nuk diskutohet që marrëdhëniet ishin të ndryshme nga një vend klasikisht i pushtuar. Për vetë kohën edhe pozicionin. Kapri. Është e qartë që pushtimi gjerman në Shqipëri është pothuajse sui generis, gjë pak në raste të veçanta, apo është sui generis, edhe referuar dhe kujtimeve të Noe Bayerit, të dërguarit special të Hitlerit që u mor me Shqipërinë, dhe duke parë 14 muaj e ecurisë së regjencës në Shqipëri, ajo elitë atyre shqiptarëve që vendosën, mos harroni që realizuan disa prej ëndrave dhe pritshmërive të tyre të mëdha, domethënë sepse ata unifikuan trojet shqiptare në një dhe kjo është shumë e rëndësishme, dhe në botë kuptimin e tyre ishte që nëse ne do ta siguronin italianëve. Po tashmë ishte administrata gjitha shqiptare. Një forcë tjetër që thoshte ne do të njohim një pavarësi relative, jo relative në kuptimin sepse qeverisja e regjencës, se kjo besoj edhe për publikun është e paqartë. Qeverisja e regjencës vazhdonte ta ushtronte, si thua, funksionin e saj territorial edhe në Kosovën asaj kohë edhe në Çamëri? Po, patjetër. Jo në Çamëri. Në Çamëri jo. Prandaj nuk mund flitet për bashkim edhe në Kosovën asaj kohë. Po, në Kosovën asaj kohë. Njësoj siç kishte qenë edhe në kohë italianëve. Po, po. Ky lloj bashkimi. Por duke njohur, domethënë nuk kishte si me italianin, kuptohet. Po karta atlantike. Pavarësia që kishte regjenca e tregoi rrugës Alban dhe nuk ka shembull më kuptim plot se sa çështja e hebrejve në Shqipëri dhe ne e dimë që ata e kanë kërkuar të paktën 3 herë listën. Dhe lista është refuzuar nga të gjithë nivelet. Por edhe pjesa ekonomike që përmendi Marenglen, është e vërtetë që ata kanë bërë marrëveshje ekonomike për shkëmbime, për sillje kamionash, për përdorimin e minjerave shqiptare, veçanërisht të kromit, se kanë qenë shumë të interesuar. 70% e kanë përsosur Shqipëria në kohë nevojës gjermane për krom. Kishte naftën shqiptare të mëdha. 70% kromit që Gjermania. Por e gjitha është në marrëveshje, do të thotë që ai ishte një lloj borxhi i njohur, domethënë. Që nuk se mere qorazi në këtë kuptim. Zyrta e shpo për qorazi. Pa logaritur që edhe përdorimi i paras, e tjera me rath në, se si që të regon dhe në Bayeri, ata solën arin që këshën menduar për Greqinë e solën në Shqipëri, mas aron e këtë gjëdëm. E o shqit këtu. Në pjesën e fundit, për hirë të vërtetës, sepse dhe ata patër një loj shturi, patër një shturi, sepse kuptohër që po umbisin gjithë, po mbisnin... Po anë goditjet një pasqyrshme në të gjitha frontet. Banka jonë është prekur prej atyre. Cila? Banka jonë është prekur prej Gjermanëve, për hirë të vërtetës. Por duhet të shloj diçka ke argumenti që thotë Marenglen dhe tha Zoti Kapri. Në përsëri në të njëjtin audit, Gjermanët tregojnë që nuk kanë një vëmendje të veçantë për Shqipërinë dhe ju ka bërë shumë përshtypje qasja jonë me bujqësinë,
as pak punëtore kështu dhe nga ana tjetër trajtimin shumë të keq që po i bënë kosovarët në këtë moment bujqve serb që kanë përvojë më të mirë se ne në bujqësi. Por thot, por në të ardhmen këta mund të paraqisin interes për ne të madh përsa i përket mineraleve të rënda dhe përmendet kromi dhe këtë. Dhe ky është i vetmi interes serios që ata kanë për Shqipërinë, asgjë tjetër. Dhe interesante gjë tjetër është njoja e kësaj administrate e figurave që përbënin rezistencën shqiptare të asaj kohe. Është një arkitekturë krejt tjetër nga ajo që ne mësojmë. Si është kjo arkitekturë? Po është tjetër, për shembull Enver Hoxha nuk është i dukshëm fare për ata. Nga është Haxhileshi. Është ne i shumë përfolurit dhe i shumë shkruar. Haxhileshi është me Meçeu. Pra janë komandantët. Janë komandantët. Ndoshta sepse ata kishin interesin ushtarak në radhë parë. Ndërkohë që Enver Hoxha ishte njeriu politik. Dhe janë nacionalistë. Pavarësisht se më vonë tha që ai ishte dhe komandant i përgjithshëm. Dhe janë nacionalistë. Kishte shtirë disa herë në një pul atje. Dhe janë nacionalistët pastaj që kanë qasje më të madhe për shkak sepse ata kishin dhe një kishin një përballje më direkte. Dhe mendoj realisht që ne duhet kemi një perceptim tjetër nga kjo. Ka raporte të gjermanëve në lidhje me përplasje midis dy le të themi formacione ushtarake partizane dhe atyre të ballit edhe të legalitetit? Unë nuk jam gjendje ta them, por në qoftë se do më lejoni unë abstragoj pak edhe për çështjen e hebrejve në Shqipëri. Unë mendoj që gjermanët kanë pasur të dhëna për hebrejnë në Shqipëri, sepse fakti, ajo që neve kemi kohë që jemi marrë me çështjen hebrejnë, që nga vitet 30, të regonë që kjo lloj dokumentacionin që kishe qënë dikur ke legata italiane, duhet ishte për cilkat, adhe këtu kishe njerës që e për cilnin. Interesant për mua ngele dhe është pjesë e një sërçi shumë të madhë që duhet bëjnë në të ardhme në historianët tanë është që pësa ta nuk i shkuan deri në fund çështjes së hebrejve në Shqipëri, me sa duket nuk donin të argjonin, s'donin të argjonin energji ose... Si është e shpjeguar? Ose ishin shumë pak për ata. Është e shpjeguar, sigurisht që ishin të interesuar që për të fituar atë... të themi qetësinë e tyre, qetësinë në thonjza, sepse është e vërtetë që ishte front kryesor Shqipëria. Kishin pak trupa në vend dhe u interesonte që të kishin dhe interesonte si urkalimi. Një qëndrim, në kalim që në të gjitha frontet, por u interesonte të kishin pikërisht këtë qetësi, domethënë që dhe ndaj u bën dhe këto lehtësime politike, u kërkua dhe bashkëpunim dhe me radhë. Dhe është e vërtetë që ka patur interes nga Fitstum, që ishte përfaqësuesi i Himmlerit i Gestapos pra në Shqipëri. Është po ashtu e vërtet që nga regjenca dhe qeveria nuk ka pasur rezistencë. Ka pasur rezistencë, por ndonjëherë është më shumë se kaq se duhet ndërthur edhe fakte të tjera, siç është për shembull që Martin Schlip, konsulli gjerman në Tiranë, pavarësisht se ishte nacionalsocialist për ndarësuar në parti, nuk ishte i zellshëm. I zellshëm për ta zbatuar këtë gjë. Dhe po ashtu fati i madh ishte që Neubauer deri ditën e fundit të luftës pretendonte të vinte diplomacinë para forcës ushtarake, se kështu ishte i gatuar si politikan ish kryetari Bashkisë së Vjenës dhe me përvojë që ishte. Dhe këto gjëra sigurisht që e ndërthurur pastaj dhe me mungesën që tha edhe Beni pak më përpara të forcave të nevojshme, sepse me hebrejnë nuk merrej Wehrmachti, pra ishte forcë e posaçme që në Shqipëri nuk e kishte të pranishme për t'i ndjekur me radhë. Pra është një ndërthurje shumë rrethana, për fat, duhet thënë që u mundsua ajo gjë. Plus edhe kontributi i shqiptarëve dhe i elitave në atë periudhë. Kontributi është duke filluar nga 41-shi, nuk është thjesht vetëm në periudhën gjermane. Por të vazhdoj aty ku e la Beni, problemi i Shqipërisë që kemi ne sot dhe Kosovës, ai bashkim që ndodhi jo për merita tona, është nuk ka lidhje me neve. Atë që po thoje pak më përpara që vënre gjermanët, keq trajtimin në thojza, do të thoja, nga ana e buqëve shqiptar për buqit sërb që dinin punonin më mirë. Tash i njoj, nuk hym se ne gjithë që jemi këtu nuk se marrim vesh shumë nga buqësia, kush punon tokën më mirë dhe kush më keq. Gjermanët kishin një interes të madh, jo vetëm për kromin ton, por për trepçën.
plumbi që dilte në trepç ishte Mitrovica. Por duhet të Kosova u bashkua me Shqipërinë përveç Mitrovicës. Mitrovicën e mbajtën gjermanët sepse edhe kur u pushtua nga italianët Mitrovica Mitrovica ishte në vetë. Ata e ndihmuan Italinë në kushtimin e mbretërisë ish jugoslave. Por problemi është që në Kosovë ka çështje të tjera që nuk i kemi neve këtej. Mjafton të kujtojmë reformën agrare të viteve 30 për zënja masivisht, shpronësimi masiv i popullatës shqiptare, domethënë ardhja e kolonëve serb. Dhe ardhja e kolonëve serb, dhënja pronave tyre. Tashi në vitet 41-44 ka një rikthim. Do të thotë ka një regjistrim përsëri të pronave në emër të shqiptarëve dhe ata duhet të largoheshin. Domethënë ky përshtjellim i ardhur si rezultat i një politike shkontarizuese apo pastrimi etnik që do ndodhi në ato territore në periudhën e luftës ka një pasaj një përqasje tjetër nga popullata shqiptare aty në krajinave në përkrajet të këtij që erdhi dhe po i jep diçka një të drejtë. Raportet janë pafund, material ka bollshëm dhe mua vjen shumë keq që materiali pikërisht dokumentar nga burimi vendas, ato që thot Marenglen janë të mrekullueshme, arkivat italiane, të ushtrisë italiane kanë informacione, po është një këndvështrim i tyre për neve, ndërsa në këtë rast të shijoni. Administrata shqiptare, për hir të vërtetës, un po i përmend rastin e prefektit të Prishtinës nga 41-43, që së bashku me sekretarin e tij, prefekti nuk ishte as komunist, as një nacionalist, një djalë i atij qyteti, Hysen Prishtina. Ka për sekretar të vetë preng ullin një djalë i ri komunist nga gjimnazi Shkodrës. A i janë bush mëndjen që duhet i shpëtoj me brejt se po vinë. Të vetëmit e brejt, të komunitetit të me numër të madh të Serbis po flasë, jo të gjithë Jugoslavis, është asgjësuar i gjithi fizikisht, mbetën vetëm pak familje, kush kaloj kufirin? Shqiptaro, po themi serb. Kush e kaloi atë kufi nga Prishtina, do të mbrohen prej tij dhe ai do të kërkohet për të arrestuar, ky prefekti largohet, ikën, vin drejt territorit shqiptar, nga Kavaja do të shkojnë në Berat. Dhe do të jenë jo vetëm administrata shqiptare, po themi, nën punësit shqiptar, po dhe qytetarët që do t'i mbrojnë. Gjermanët është vërtet, listën e kishin, nuk është se nuk e kishin. Herë mbas here bënin këtë kërkesë, kanë bërë autoritetet shqiptare, këto italiane, kërkonin Bashkisë të Tiranës, a keni qytetarë tuaj të kompozisë kështu? Përgjigja ishte, jo nuk kemi. Po në fakt ishin. Ne kishim të gjithë tona të kuptuar që të largohet plani i lista, nuk është çështja e një liste emërore. Domethënë, do të kemi gjithë gjermanët kanë pas lista shumë të sakta të hebrejve. Dhe ata kishin me preferësi se mungesa e hebrejve në Jugosllavi mendonin se kanë ardhur në Shqipëri. Kështu që ata kërkonin nga autoritetet shqiptare, kërkonin nga autoritetet shqiptare informacion operativ të vendodhjes ku mund të jenë fshehur në familje. Megjithatë nuk e morën asnjëherë, E fundit që ta mbyllim këtë. Fundit për çështën e brendëve që unë pretendoj se kam parë shumë të këtij dokumentacioni gjerman pra për këtë kohë, por për hir të vërtetës dokumentacion për përndjekjen e brendëve dhe gjurmimin e tyre nuk kanë arkivin e luftës në Gjermani. Domethënë deri tani Por ama burimet shqiptare janë. Por ne kemi edhe gjatë pushimit italian ku del urdhër nga ministria jonë e brendshme që të hiqet filani se është hebre dhe të vihet filani në vend punës së antar i partisë fashiste, domethënë që. Mirë, ato janë. Po gjithsesi nuk u dorëzua për të shkuar në furat e kampeve. Po them këtë gjë. Burime alternative në Kosovë dhe ne nëse do të përmbajmë që Kosova ishte pjesë integrale e Shqipërisë pa komunat e veriut, të mos haroni asnjëherë. Ka një problem shumë të madh me ato komunat e veriut. Janë dorëzuar hebrej në Kosovë. Kosovarëve nuk u vjen mirë, po janë dorëzuar hebrej. Vizioni se Skënderbeg ka bërë arrestime hebrejsh. Jo, nuk është bërë nga gjermanët. Divizioni e Skënderbeg. Lista e divizionit SS Skënderbeg me urdhën në gjermanisht, nuk e kam lexuar vetë, është e përkthyer, është urdhri i komandës gjermane për të shoqëruar të burgosurit e kampit të Prishtinës për drejt Bergen-Belsen, atë kampin ashtu, ku kanë qenë edhe motrat qiriazi. Ata nuk e dinin ç'eshin ata të burgosur. E ka të shkruar. Janë 751 emra. Në 751 emra, të mos ju gënjej,
51 emra që e thot juden, të tjerët janë sërb, shqiptar, komunist, nga Prishtina që shkonin për atje. Jo, nuk ishin, nuk pra ishin në kamp. Ishin në kamp këta. Përqendrimi dhe transferohen. Ka është pjesë e rëndësishme besoj. I ka shoqëruar ky divizioni i SS Skënderbeg nuk ka vepruar asnjëherë jashtë kufive të Kosovës. Jo, i ka shoqëruar në tren, jo në se ka bërë në. Dhe atë që unë i referohem dhe po them është që ka një raport shumë të mirë për mbledhës të veprimtarisë të divizioni nga ish komandanti, pra nga generali SS Schmidt Huber i kohës, dhe është shumë i detajuar. Flet për ngritjen, për mënyrën si funksionon dhe me radhë. Dhe këtë pikë je për diçka rreth 240-250 e brenjtë arrestuar nga ky divizion në veprimtari, pra që u përdor gjithmonë brenda Kosovës. Pra nuk është përdorur asnjë jashtë Kosovës, pavarësisht se qeveria shqiptare e kërkoi si ndim, pra edhe u mor në konsiderat që nuk duhet të veproj sepse mund të ketë probleme tjera kështu me radhë. Por që kjo gjë duhet thënë, pastaj sigurisht që këta ishim në, duhet thënë që si divizion oficer në oficerit ishin gjerman, pjesa ushtarëve ishte shqiptar. Madje ata kishin pak kënaqësi për rrogtar, kishin pak kënaqësi për disiplinën e tyre, për dhe është plotësisht e kuptueshme njerëz të varfër që për të marrë një ishin mercenar të paguar, pra nuk duhet parë publicitet. Rikthehemi në pjesën e dytë. Flasim pak më shumë tani për atë se çfarë bëi në kohën nga 39-a në 44-ën, që është edhe ajo një pjesë debati shumë e madhe dhe që quhet në historiografi lufta antifashiste nacional çlirimtare. Publicitet, rikthehemi pas pak. Edhe 30 vjet pas rënjes së komunizmit vazhdon ende debati mbi llojin e luftës që bën shqiptarët gjatë luftës së dytë botërore. A ishte kjo një luftë antifashiste nacional çlirimtare, luftë antifashiste apo luftë civile? Pjesa më e madhe e studiuesve vendas dhe të huaj, jo vetëm që nuk e vënë në dyshim karakterin antifashist të kësaj lufte, por po ashtu kanë arritur të vlerësojnë me objektivitet tiparet, veçorit, merita dhe sigurisht edhe gabimet e bëra gjatë kësaj lufte. Nga ana tjetër, një grup tjetër studiuesi ish më i vogël në numër mbështet tezën e luftës civile, madje hera herës me ngjyrime të forta radikalizmit të saj. Lufta e dytë botërore në Shqipëri është elbësore për të kuptuar atë çfarë ka ndodhur në këtë vend në të gjithë periudhën vijuese në pikpamjen politike. Para revanshit të Gjermanisë naziste, rezistenca në Shqipëri ka qenë sporadike dhe drejtuar nga grupimet nacionaliste. Në Shqipërinë e vitit 1943 vepronin tre grupime kryesore guerilase: Lëvizja Nacional Shqirimtare, Balli Kombëtar dhe Forcat e Pavarura Nacionaliste të Veriut dhe Jugut. Përpjekja e forcave nacionaliste në vjeshtën e vitit 1943 rezultoi e pamundur, kur drejtimin e luftës e kishin marrë në dorë komunistët të cilët drejtonin luftën. Por në pranverë të vitit 1944, lufta u përqendrua jo vetëm kundër okupatorit gjerman, por edhe ndaj bashkëpunëtorëve të tyre shqiptar të organizatave të ndryshme. Dhe në këtë pikë diskutohet që u kryen edhe vepra kriminale vëllavrasje. Konflikti ishte një përballje klasike midis dy rrymave politike shqiptare, të djathtës dhe të majtës shqiptare. Konflikti filloi pas prishjes së marrëveshjes së Mukjes nga ana e Partisë Komuniste. Krau ushtarak i konfliktit ishin Ushtria Nacional Shirimtare Shqiptare nga njëra anë dhe Qetat e Ballit Kombëtar, Lëvizjes së Legalitetit dhe Qetat e Krerëve të Veriut. Lufta përfundoi me fitoren absolute të Partisë Komuniste Shqiptare dhe vendosjen përfundimtare të komunizmit në Shqipëri. Në lidhje me pozicionin e luftës nacional shirimtare, historianët konkludojnë se kjo organizat ka zhvilluar një luft gati të pa kompromis kundër pushtuesit nazist, por nuk arriti të bëhej një organizat gjithë përfshirëse dhe u kontrolua që në krye nga komunistët. Përpjekjet e sotme për të zhvleftësuar luftën antifashiste kundër pushtuesve dhe për ta shndërruar atë thjesht në një luftë civile mes shqiptarësh, risjell në vëmendje dështimin e nacionalizmit shqiptar gjatë luftës dhe një herazi, nëpërmjet tij edhe ndihmën indirekte për instalimin e komunizmit në Shqipëri. Okej, mirë, kemi ardhur në pjesën e dytë dhe në fakt ky është një debat i madh
që vazhdon. Edhe tani pas 77 vjetësh e tham nga çlirimi i Shqipërisë prej okupatorëve dhe përfundimi për Shqipërinë i luftës së dytë botërore. Po është një debat që nuk dhe un kam një pyetje, duke qenë një amator i historisë dhe nga ana tjetër duke ndjekur edhe debatet që janë bërë në Itali në fqinje për shembull, në lidhje me këtë. Në Itali në fqinje pranohet Marenglen që ka pasur luftë civile. Ja, do pas mëndje, pas rrëzimit të Mussolinit, arrestimit të tij, krijimit të Republikës së Salos, e cila gjithashtu ishte asistuar nga gjermanët, kishte një luftë civile në Itali. Pra mes fashistëve dhe komunistëve apo? Kjo nuk ja heq shkëlqimin luftës partizane në Itali gjithashtu. Ndërmjet fashistëve dhe komunistëve. Po, këtu pra, një sekond. Po këtu në Shqipëri pse nuk pranohet pjesa e luftës civile? Kur shqiptarët e njërës anë ishin në luftë me shqiptarët e anës tjetër. Tani duhet jemi të qartë. E para njerë edhe lufta antifashiste nacional shërimtare, si çdo konflikt tjetër, nuk i shpëton dot edhe ngjyrimeve të tjera që mund përfshin të. Ne kur flasim për karakterin e një lufte, flasim rreth par në mënyrë përgjithshme karakteri i saj, pastaj sigurisht ndalemi dhe në detaje. Dhe nëse e shikojmë këtë përfundim, pra mbas mukjes, forcat politike shqiptare u ndanë përfundimisht dhe kristalizohen qartë përballë njëra tjetrës. Por nuk mund të themi të japim luftës një karakter të luftës civile në momentin jo, që... Jo, unë po them, a mund të themi që një luftë shlirimtare u bëndët një dhe në kohë në pjesën e fundit të saj edhe luftë civile? Element të dhe ngjyrime të saj sigurisht i gjenë në këtë konflikt dhe në shumë konflikte edhe sot. Po të shikosh konflikte moderne që zhvillon e tjetër kontekst. Nuk dua që të bëj paralelizma. Por janë duke thënë që nuk mund të ketë pra si përkufizim, se lufta civile ka përkufizim në fjalor. Nuk mund të jetë luftë civile ndërmjet dy forcave politike vendase, ku njëra është atashuar me pushtuesin dhe me armët, me mbështetjen e tyre, lufton atë pjesën tjetër që lufton pushtuesin e vendit, pra nuk shkon në koncept. Edhe, si kurse e them... Jo, po prit, një Itali për shkon. Fashist the... Po është njëra pagë, njëra vazhdon mbështet atë që lufton dhe gjithë bota, por nuk mund tjetë dhe ajo luftë civile. Mos jetë më... Ore, këto, edhe në Amerikë njëri mbështet e skleve, tjetë nuk i mbështet dhe ishë luftë civile. Dhe në Itali, si kurse janë edhe këtu. Pra, nuk duhet i shërbej interpretimi zvërtetës historike çështjeve të caktuara që fillon që me justifikimin për dështim në njërë spal, po e them... Kreu e një palet, një verogja, shpal luft një palet tjetër. Pak më përpara këtu u tha që u përkra pushtimi i Shqipërisë nga Gjermania, sepse Gjermanët bën Shqipërinë etnike. E para njërë nuk është e tillë, sepse Çamëria nuk ishte fare përfshirë. Dhe e dyta dhe më rëndësishmja, të gjithë e dinin që nga Medi Frashëri, që i është kryetari i regjencës, si nuk u ndryshua asnjëherë, po ushtroi, të duhet ndroshin çdo 6 muaj, por që qëndroi deri në fund të periudhës pushtimit, e dinin shumë mirë që kishte një kartë të Atlantikut të nënshkruar nga Leatët, ku thuhej që nuk njihet asnjë ndryshim kufish që bëhet gjatë luftës dhe për më tepër nga boshti nazi fashist. Po kishim dhe Leatët që kishin thënë kufi do të mund të mbaroj argumentin. Dhe nuk mund të jetë rastishme që Fronti Nacional Shqiptar mbështetet nga aleatët dhe pyetja e madhe e hapur është që si ka mundësi që Balli Kombëtar si organizat politiko ushtarake që ishte nuk u mor asnjëherë në konsider dhe nuk mundën aleatët që të atashojnë. Shiko, këto janë patjetër dështime të nacionalizmit. Dhe e kemi sqaruar dhe herë tjetër, domethënë që madje në një situatë qetë kjo do të ndodhte me një luftë ashpër politike, ku të rinj do i zinin vendin të vjetërve. Është dështim, kjo do të ishte në kohë lufte u bë përplasja me armë midis këtyre. Po kjo nuk e përjashton, kjo përplasje me armë pse përjashton luftën civile? Po përjashtohet lufta civile se luftë civile, sipas përkufizimit, bëhet me dy forca luftojnë përballë njëra tjetrës për të ardhur në pushtet, por nuk mund të ndodhë kjo në kushtet kur vendi është i pushtuar, pra me status të tillë. Dhe për më tepër ku njëra palë bashkëpunon tërkohon me pushtuesin kundër palës tjetër. Nuk shkon për kufizimi. A gjen ngjyrime, po e them edhe njëherë. Jugosllavia ka pasur luftë civile në atë kohë?
Apo e kishte luftë çlirimtare. Shumë çetnikët me ustash. Çetnikët janë gri me njëri tjetër, një është rasti drashti i Sigaj ishte e nisi si rezistencë dhe përfundoi dhe me gjermanët, është një historizim me Kiprin. Shembulli më i mirë është Greqia. Në Greqi filloi lufta civile pikërisht më pas. Edhe në Shqipëri, nëse do kishte ndodhur që minimalisht forcat nacionaliste do kishin qëndruar neutrale, pra nuk do kishin bashkëpunuar, edhe nëse nuk kishin luftuar, po do kishin qëndruar në mal, edhe të bënin atë që mund bënin. Dhe kishin një të drejtë absolute për të bërë pjesë e pushtetit mbas lufte, dhe në këtë moment për mua është koha kur mund kishte patur një luftë civile në Shqipëri. I referohesh dokumentacionit britanik, por britanikët në vëzhgimet e tyre kanë dhe pasaktësi. Përdore termi luftë civile pa tjetër, po mos harrojmë që të gjitha misionet britanike, pra jemi vlerësim dokumenti arkivor tani, të gjitha, si ata që ishin datashuar pra shtabit përgjithshëm dhe ata pra legalitetit apo tjerë, janë të ndikuar nga ata që ushqenin me këtë informacion. Pra përmendet, dhe këtu është zanafila dhe tezës luftë civile, përdej sa e thonë britanikët, këtu ka luftë civile. Jo, e kanë thënë Enver Hoxha vetëm, nuk është se ai më vonë ndryshoi. Po sigurisht, luftë vllavrase mund të momentin që shqiptarët, pavarësisht se çfarë ndodh, vrasin njëri tjetrin, luftojnë, po patjetër që edhe shqiptarët duke luftuar kundër njëri tjetrit, në çfarë kontekst? Politike, ideologjike, e organizuar dhe nga lart poshta. Ne çfarë më civile është? Nuk janë, mund ta vazhdojmë. Alban, mendoj se morë shembullin më të pastër, shembullin italian. Dhe është e vërtet që libri i parë në Itali i shkruar pastër me titull të madh Lufta civile është në 91-shit e Claudio Pavones, një nga historianët më të mëdhenj, atje dhe italian, i madh. Dhe pas luftës në Itali nuk mund diskutoje me këto terma sepse dihet që komunistët ishin në opozitë dhe të thojë që ata kishin bërë luftë civile duke si një lloj provokimi. Kështu që mas 90-s u shkruan dhe u than dhe nuk kanë në një problem të madh. Dhe kanë qenë të veçuara, por tani janë zëra gjithmonë e më zyrtar që thonë. Fenomeni i zhvillimit nuk është i parë vetëm shqiptar. Absolutisht. Në Itali kemi pas gjermanët të veri, angloamerikanët në jug, në atë zonën e qendrës janë ngrirë fashistët me forcat partizane komuniste. Jo vetëm komuniste. Po ka një gjë të qartë, era demokristiane, socialiste. Ndryshimi jo nuk është ndryshimi, është se po luftoni kundër Mussolinit, më ishin përkat Mussolinit, fashizmit. Po flasim vetëm për ju. Është tjetër kontekst. O Marenglen është njëra palmë, ai mund të ishte edhe i keq i dynjës. Ora ishin fashist, po i luftonte gjithë bota. Kështu që dhe pjesa tjetër italiane po i luftonte. Ishin palmë, po dhe Mussolini kishte gjithë familja italiane nga pas, mos ka rëndësi kjo. Ai ende civile luftë antifashiste kundër fashizmit. Nuk ti po e bën si luftë nga e mira me të keqen apo si është puna tani? Kur janë dy palë të mëdha që përplasin luftë civile? Ishin përkras, jo, ishin përkras të Mussolinit, pra ishin pjesa tjetër ishin antifashist. Janë dy përplasje si gjithë botën. Ishin dy palë që përplasin brenda një vendi, të një etnie, të një kombi, çfarë ka kjo? Pavarësisht se ishte kishte edhe ushtruar. Po lufta civile, po jo më nuk është kështu sepse lufta civile përfundim ka ardhur në pushtet. Shiko, pra, po pyetja është, po pyetja është, dëgjoj edhe nuk është do të kasi luftë civile. Jo, vetëm një gjë, dua edhe patjetër e ashtu prap. Pyetja është, po e marrim që balli kombëtar bashkëpunoi me pushtuesit, me okupatorët. Legaliteti më pak apo jo? Jo, legalitetin. Fazën e fundit ka një premtim dhe, për siguruar rrugkalimet kësaj natyre okay, që nuk ka. Dhe pushkët u kthyen si ndaj Abazkupit, si ndaj ballit kombëtar. Edhe gjithë veriut, ëh? Edhe po pra, gjithë veriut. Edhe pjeposi, ishin në kapitanët e veriut që ishin të inkuadruar bajraktarët, ishin të inkuadruar dhe këtë. Tani, pyetja ime është që kur u kthyen pushkët nga këta, u kthyen pushkët nga këta sepse këta ishin okupator apo u kthyen pushkët apo këta i kthyen pushkët nga partizanët sepse këta shikonin rrezikun komunist që po futej në Shqipëri, ndërkohë këta donin të largonin klasën e vjetër, belurçinat dhe në fakt si thua në fryzimin edhe të Leninit, Enver Hoxha e thot që tashmë ka ardhur momenti që këtë luftë ta kthejmë në revolucion. Dhe ne kemi mësuar që luftën e kthyem në revolucion. Po, revolucioni vetvete një lloj lufte civile, apo jo? Unë e kam përgjigjen, po ma thuaj. Ma thuaj sepse e kaloj prapë këtë. Atëre, ajo që po them është që antikomunizmi të flasësh një herë për rrezikun komunist të Shqipërisë në këtë kohë, kur aleatët kryesor, pra Stalini me Churchillin e Roosevelt e Merat qenë aleatët që mbajtën këtë luftë, dhe të thuash që shqiptarët në këtë kohë e parashikuan se çfarë po vjen në Shqipëri, kjo është një gjetje e sotme dhe që sigurisht është artikuluar nga emigracioni politik shqiptar shumë fuqishëm mbas vitit 45, pra kur larguan nga Shqipëria. Pra ti po thua që ata ishin tradhtar par excellence, ata punonin duke shitur interesat atë dhe. Jo, nuk flas për tradhtar, flas për pozicionim
të gabuar në frymën e përgjithshme që ekzistonte pranë kuadrit të antifashizmit, frymë pozitivi i gabuar me qëllime pragmatiste, bashkëpunim me pushtusin për të eliminuar kundërshtarin politik. Nuk është mëkat që forca politike, jo një sekond, se ka një dallim. Nuk është mëkat që një forcë politike të kërkojë dhimbje pushtet. Por ndryshimi është që nëse Partia Komuniste u vu në pezë në kryet luftës dhe e drejtoi atë politikisht dhe ushtarakisht dhe mbas luftës për çlirim shikon të ardhin në pushtet, pjesa tjetër e kërkoi këtë gjë në tavolinë që në Mukje. Dhe ky është thelbi i prishjes Mukjes, nuk është as Kosova e tjera. Ti shikojmë gjërat në mënyrë reale. Është pushteti që po vjen. Pra është luftë për pushtet, por konteksti është i ndryshëm. Çdo pozicionim në luftë ka të bëjë me rrethanat e caktuara. Ne harrojmë që deri në 2001 ishin komunistët të ishin aleatët e fashizmit. Apo jo? Cili? Komunizmi më. Ku? Flet për Polonin. Për ndarjen e Polonisë. Ku ka fakti i famshëm Molotov Ribbentrop? Deri në 2001 ishin komunistët janë aleatë e fashizëve. Pikë. Edhe në Shqipëri punonin administratë komuniste. Nëse ka patur përkras më të madh, nazizmi ka qenë pikërisht që nuk thuhet sot, po ashtu ka qenë qeveria amerikane. Pra që më shumë shikoi, pëlqej një Hitler i fuqishëm se një Stalin i fuqishëm. Mos i ngatrojmë gjëra. Ti the tani që në 43-në, 44-në ishte aleat Stalini me Churchill. Ndryshoi, nuk ishte komunizmi e keqja më e madhe, po ishte nazizmi. Çu ndryshoi lufta? Tani. Ishte nazizmi. Po tash fitu gjermanët luftën, shqyr zotë që nuk e fituan. Mos fol me gjuhën e luftës ftohtë, është tjetër kontekst. Ana duri histori cila do ishte, domethënë, e kupton? Është tjetër kontekst luftë ftohtë. Të fitosh luftën në kuadrat e disa rrethanave, nuk do të thot patjetër që dikush ka qenë nën e gabuar të historisë. Aq më tepër në ardhmë. Ishte me Gjermanin 43, po më thua që ishte ata kanë bashkëpunuar me gjermanët. Në qoftë se tani kjo në anën e gabuar u rreshtuan pastaj. Si humbës dolën nga ata. Atë bëjmë gjithë bashkë. Do të bëjmë të vërtetës. Një gjë, të lutem, mi gjej një sen një figure si Medi Frashit deri në tetor të 43-shit. Nuk i gun mal, po qëndroi në kryet të qeverisë. Ishte një fashist i parë. Ne paguaj nga qeveria shqiptare muaj për muaj. Dhe paguaj. Atë pensionin i kujton ti tani. Paguaj, më paguaj. O kishë qenë kryeministë deputet. Ti komunistë po them se bënin keq. Nuk po them se bënin keq që paguani, por paguajre. Ne tash do shikojmë çiknalitetin e kohës, se ne do të flasim bashkëpunuar me gjermanët. Më fal, atë ishin luftë madhe botërore. Dhe elita kombëtare atëre mendonte që me këtë duhet bërim ne që të përfitojmë shumë, të shpëtojmë shumë si vend. Po mirë pra. Dhe ora unë nuk po them që u nisi nga interesa të këqija. Po mirë pra. Problemi është që zgjedhjen e bën gabim. Po atëherë pse themi që është bën gabim, po pse? Po pra bën gabim zgjedhje. Pse ti bën tradhtar ose pse? Jo, vetëm për tradhtar. Jo, jemi duke folur për luftë civile. Te lufta civile e lashur bisedën. Shumë bukur. Pastaj motivet pse ata bashkëpunuan etj etj. Atëherë, me që morëm dhe rasin italian, a mund të themi që kemi të bëjmë dhe këtu me disa palë, në fakt, jo të tesh me dy palë, se realiteti shqiptar është shumë i larmishëm se në Itali. Kemi nacionalistët në qeveri, kemi nacionalistët jashtë qeverisë që ishin edhe antikomunist dhe nuk ishin me... Po, Agjileshi për shembull si ishte komunist në atë kohë, ishte nacionalist, po... Asë nacionalist nuk ishte fuqizuar asë një partia komuniste. Po, kemi gjithë veriun pasaj. Kemi Maren Baraktarin, kemi vëllezërit Kryeziu që janë shumë të rëndësishëm ata në lëvizje. Ata kanë qenë antifashistë nga fillimi në fund fare dhe u goditën pas shpinave të gjithë. Atëherë duke marrë këto element, sigurisht që kemi përplasje të forte, e cila ka karakter politik, ideologjik dhe së mos luftë për pushtet midis minimalisht për pushtet dy palëve. Flasim pas e cila vazhdon edhe pas datës 28-29. Po dhe kongresi i Përmetit në veri ka qenë ajo pastaj është terrori i atyre që erdhën pushtet. Nuk kishim bënë më me luftë civile në kuptimin klasik. Jo, kalimi i ushtrisë partizane në qeshor të 1944-s nuk shënoi karakter të mirëfillë ushtarake, mos harroni këtë gjë. Nisi direkt një përmarrje në pushtetit, pra përmarrje sa më shumë kontrolli të vendit. Po mirë, patjetër, kjo është lufta, po marr territorin në kontroll. Do mjafton ajo urdhri i tij i Hoxhës mbas prishjes së marrëveshjes së Mukjes, dhe këtu duhet të thonë që është me ndërhyrje në Jugosllave, prishja, sepse për herë të parë, pavarësisht ideve dhe mendimeve që kishin, të gjitha palët ulën dhe morën një vendim të përbashkët. Dhe këtu duhet të jemi mirënjohës aty. Po si ishte vendimi? Krijojnë këshillat e reja, pavarësisht zhvlerësojnë këshillat nacional qendror, krijojnë struktura të reja që marrin drejtim me luftës qeverie re, po cila forcë politike të jep ty mbas 2 vjetësh mal thot mirë. Tani që ikën këta merë ti drejtimin. Nëse forcë politike, tash jemi duke folur për atë që urdhri i tij ishte që sulm kundra formacioneve
të ballit kombëtar dhe legalitetit. Është me dokument, nuk është me lafe, as me mëhamësimet tona. Në këto kushte, duhet të pranojmë që balli kombëtar ka formacione të veta që janë realisht luftarake dhe luftojnë, ka të tjera, dhe këtu është Mitat Frashi, ai që është më flegmatiku, sepse nuk do të thot që je njëri matë dhe je politikan. Politikani është edhe talent, është dhe dhumti, edhe ti duhet të dish të manovrosh në situata ka që vështira. Dhe ka dokumente që rinia e balit i të rejsh vretjen dhe i kërkon logari që duhet të jesh më aktiv. Jo, duhet të jesh aktiv. Në kushtet që marin urdhër formacionet partizane, të cilët nuk mund t'i fajsoj partizanin e thjesht që keni nxjerr edhe edhe, sepse i ka ardhur urdhri nga komandanti që duhet të sulmosh. Këta janë armiqt. Këta e kanë identifikuar me armikun. Ta shti këtu, është element të luftës civile, nuk po shkojmë në teorin me pik dhe me presje ku, si dhe qysh quhet, në emërtimin që jep enciklopedia. Ka Marenglen e tha që ka element. Dhe Marenglen që ka element. Çfarë na solli kjo neve, sepse në momentin që forcat politike shqiptare apo formacionet luftarake shqiptare kishin një mendim të përbashkët çfarë do të vi më vonë, lufta është për pushtet tashti. Kalimi në veri të Shqipërisë mbasi kishin spastruar jugun dhe nuk flet askush për spastrimin e nacionalistëve në jug të Shqipërisë dhe kur flasin për nacionalizëm, se tha nuk e njihnin komunizmin. Jo, nuk është se nuk e njihnin, por ishte vërtetë se njihnin mirë se ç'ishte komunizmi. Se mjafton shtypi viteve 30 për të kuptuar që nuk është se nuk e dinin, por komunizmi ishte një, po themi, diçka e re dhe irinia e përqafon, po jugu Shqipëris ka pasur nacionalist shumë të e për ndoshta se sa veri ju, por mjafton të kujtojmë uspastrua, dhe kur kaloj në veri pastaj tif i, më thënë, rrethon forca apo formacione qofshin dhe të vogla që kanë luftuar kundra italianit, kundra gjermanit si që shmuar e mbaraktari apo vlezit kreziu, do të thot që ti e ke tashme e ke realizuar. Ndërsa kur flasim për Kongresin e Përmetit, Kongresi i Përmetit pasaj është diçka qesharake në vendimet që merë, të cilat nuk janë juridikisht, nuk janë të mbështetura, do t'i duhet Manol Konomi dhe disa juristëve të tjerë t'i fusin në kuadratin dhe pikërisht Kongresi i Përmetit ne do të na ndaj përfundimisht nga bota e qytetëruar, me vendime që marë për të anulluar marveshje dhe traktate. 24 maj 24. Traktate okay, që neve në andanë me dishtë. Do të të lutem dhe do të kërkojnë ndjes. Kalojmë publicitet dhe rikthehemi njërë të këty në 10 minutat e fundë. Publicitet rikthehemi. 2 minuta me eftojnë. Ok, kemi ardhur në 10 minutat e fundit. Ishte luft civile, lufta, ishte edhe luft civile, lufta nacional çlirimtar apo jo? Për këtë po flisnim dhe të premtova që me ty do kthehesha më njëherë në bisedë. Faleminderit. Unë mendoj, domethënë duke vazhduar logjikën e Eraldit, problemi shumë i madh nuk është vetëm problemi që balli u rreshtua gabim, por balli ka pas përçarje të jashtëzakonshme që duhet tregonin pasaj edhe në emigracion dhe mbi të gjitha. Një pjesë e ballit dhe sot e kësaj dite mundohet mbahet mbi shpatullat e njerëzve që kanë luftuar tamam. Ata meritojnë në respektin më të madh, ata kanë luftuar me fashistët. Dhe në gjithë propaganda dhe gjithë realizmi socialist ka punuar kundër kësaj ikonografie. Dhe realisht, ky është detyra historianëve sot për të dhënë vendin e duhur. Problemi i madh është që e thashë mirë Nevila që Frashëri nuk ishte vetëm flegmatik, por duke dashur që tregohesh politikan. Cili për Frashër, Mitati në këtë rast. Mitati, Balli. Unë më duket që ka bërë gabime shumë të mëdha. E para kishte një forcë të armatosur, shumë energjike. Të rinjtë e Ballit ishin aktiv shumë në Kosovë dhe në Shqipëri. Ndërkohë që përballja e pjesës tjetër ishin një pjesë dallkaukësh që pasi janë shfrytzuar në mënyrë barbare nga realizmi e kështu, mori atë ngjyresën komplet për këtë forcë, e cila meriton respekt. Dhe këtu gjendet edhe ai problemi i rreshtimit, sepse një pjesë e tyre ishin rreshtuar kundër pushtuesit, kishin logjikën e komunizmit, ndryshe nga njerëzit që kishin lexuar komunizmin nëpërmjet literaturës viteve 30. Shumica atyre kishin lexuar në origjinal që ishte komunizmi. Sepse në fakt kishin element social-demokrat. Social-demokrat. Ishin të majtë, tamam. Dhe kjo nuk i falet njerëzve të ballit sot. Dhe kjo ka sjell të konfundimin shumë të madh të përballjes.
dhe bashkëpunimi që kanë bërë me fashistët, një pjesë e tyre, do më thënë, ka prishur gjithë imazhin e... Se çfarë ishte organizata e ballit kontar? Dhe diçka që do të thojmë Nevila, ka shumë të drejtë për vendimet e përmetit, por vetëm sjell një gjë që ka lidhje me ne të dytësh. Kushtetuta jonë është në vitin 98 Nevila. Është riparuar 18 herë, asistuar nga Amerikanët, nga Gjermanët, logaritë nga njerës që ishin me shkolla e mesme, ishte shkolla militare, sa e kohë, përveç Manol Konomet e këta. Vedhe ma ishtë. Mendoj që ishtë një hap shumë i madhë në përmetin që sankcionoj forcën e komunistëve. Duam apo nuk duam? Jo, jo, ashtu është, po prishja traktateve, ma prishjeve ishte... Ndryrja e zotit Andoni shumë e drejtë në të pikë pame, sepse realisht balli kombëtar nuk ishte një lloj formacioni ushtarak dhe politik i organizuar si Lëvizja, me cila e kishin kapur, kishin dhe instruksione të tjera. Ishte një më bazë ideore dhe mitat frashëri ishte më shumë në rolin e një lloj babai shpirtëror sesa një lideri politik. Madje në një kongresin e famshëm të Beratit në prill, në janar të 44-s në Berat, e tregojnë shumë kujtime që imitati ka dashtë ja dorëheqet në kuptimin që nuk mund të merrem dhe ja kërkuan vazhdotëri. Pse nuk e mande dot më këtë presionin e madh, sepse kishte presion shumë të madh nga këto rrymë të ndryshme të ballit. Pra një rrymë e të rinjve që ishin shumë luftarak, sidomos zona e Vlorës, një rrymë tjetër të fortër si mos ishte kadrit sakrën e tjerë që kërkonin të bashkoheshin me qeverinë e tjerë më radh. Imitati ishte njëri pacifist dhe mendonte që mbas shpalljes luftës që na bën komunistët, minimalisht ne nuk do të bëjmë të njëjtën gjë. Kemi shpresa do vinë anglo-amerikanët dhe ajo do na shpëtoj. Nuk, domethënë ai kishte maks për plasjen e luftën civile. Ai shpëtoi për mjedisin e vet. Ai ishte njëri pacifist, nuk ta kuptojmë këtë gjë. Njëri i librave. Gjithçka e bënte me iden për të shmangur për plasjen. Kjo është e vërteta. Por që, balli i kombëtar u organizua ushtarakisht. A duhet ta themi një gjë fillimisht që Mitat Frashëri mbeti një figurë e madhe. Po patjetër. Deri librave nuk ja heqim dot. Diskutohet. Tani vazhdojmë të themi dhe të këqija dhe të metat që ka pasur. Ose po si tham tani të gjitha i bie bardhë zi si dje o shumë mirë o shumë keq, por nuk ka njëri që të jetë. Jo, asnjë s'është. Por për sa i përket kësaj që thotë Eraldi, balli kombëtar u organizua dhe ushtarakisht. U organizua dhe atë që përmendë Kadri Sakrani ishte komandanti i përgjithshëm i ballit kombëtar. Basi u vrasë një lepenica dhe balli kombëtar u organizua në letër, por është e vërtet që nuk arriti asnjëherë që në pikpamje të disiplinës funksionon. Nga kush u vra lepenica? Lepenica është vrarë në Gerhon. Nga italianët. Nga italianët. Pra, ishte në përplasje me pushtetësit. Po. Është çështje tjetër. Por që u organizua, por ngeli organizimës shumë din letër, sepse ishte forcë që nuk unifikua dot si në pikpamje të disiplinës ushtarake dhe kështu me radhë. Por ama, qarkoret që Mitat Frashi nënshkruan dhe i dërgon komandave vendore, qarkoret janë të pafundme. Pra balli kombëtar nuk është se nuk vepronte si organizatë e tillë, pavarësisht rezultatit se si përkthehej kjo në bazë. Dhe ne kur flasim për bashkëpunimin, nuk mund merremi me elementët. Nuk mund merremi me Safet Butkën apo Sender Muçën dhe me radh, pra po, për krahun luftarak të ballit. Ne kur diskutojmë për qendrimin e organizatës. Dhe ky është momenti ku Mitatin si kryetar i kësaj organizate nuk e shfaqëson dot fakti që ishte pacifist, që është sigurisht është vlerë, por ama në një kohë kur digjet gjithë bota pacifizmi është pak problematik. Marenglen, kur je në kontekstin luftës botërore, pra duhet që të marrësh armë në luftë, të mos shoh forcën e vet politike. Por për sa i përket kësaj, për shembull unë mund të them një rast kur bashkëpunim me Gjermanë. Një rregullore Mitati tani kthehemi përsëri në diskutim. Mënyra e ndërtimit bashkëpunimit është shpjeguar shumë mirë nga gjermanët, dinë dhe shqiptarë se kanë hequr dhe në kurriz. Pjesa më e madhe që u janë djegur shtëpit, u janë vrarë njerëz, ku për krah gjermanëve ishin edhe çetat e ballit kombëtar. E kemi shpjeguar se themun e thotë. Është abuzuar shumë emrin e ballit. Britanikët çdo kundërshtar jo, e quajnë ballist, kuptimin e kësaj të pëlqej fjalë, kupton se nuk është. Pra edhe sonde nuk e ndan dot përfundimisht do ishte pretendimi më i shumë që brenda spotlightit ta zgjidhim këtë histori. Po ben, një fjalë të fundit për ta mbyllur. Një paradoks. Kam takuar njeriu që ka mbrojtur kufomën e Miladin Popovicit dhe kishte qenë me divizionin Skënderbeg dhe pretendonte që kishte takuar Himmlerin dhe kishte takuar dhe kishte parë në parad Hitlerin. Aty kam parë konfigurimin shumë të çuditshëm që ka pas
Shqipëria e saj kohe. Prandaj ta thash. Janë është një galeri e tërë, e cila edhe për shkak të një lloji, të një lloji, le të themi, historiografie komuniste ta quajmë, kështu që gjërat i ndante në bardh dhe në zi. Jemi sot tek kësaj dite ende të pa. Fotografi të ballit. Po, sot e, okay, e vërtet është, po. Kjo gryke me zgoranit. Kjo tregon, kjo tregon edhe një herë që jemi akoma me kemi dikimin e saj. Gjithsesi e mira është që flitet gjithmonë për këto çështje. Unë ju falenderoj shumë që ju kisha. Ju falenderoj edhe juve që na ndoqët në këtë emision në ditë feste. Do të rishihemi përsëri të mërkurën në orën 22:30. Deri atëherë bashkë miropafshim. Thank you.